Në emisionin e sotëm do të flasim për menopauzën, një proces natyral i plakjes, lirisht mund ta themi, i cili zakonisht ndodh kur gruaja është në mes të moshës 45 deri në 55 vjeç. Ndërka që zakonisht shfaqet kur nivelet e estrogenit në trup fillojnë të zvoglohen. Natyrisht ekzistojnë edhe menopauzat e parakohshme apo edhe ndonjëherë menopauzat sa të shtyra. Si ta menaxhojmë këtë periudhë, çfarë duhet të bëjmë në mënyrë që ta kalojmë më lehtë, do të bashkëbisedojmë sot me doktor Memli Morina, i cili është obstetër ginekolog, emisioni çdo herë i drejt për drejt, edhe sot është i drejt për drejt, mund bëni pyetje rreth kësaj teme. 244-408 dhe 244-409 janë të hapur qysh prej tani. Doktor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Pra sot s'po flasim për një smundje, por po flasim për një proces natyral i cili ndodh pra te gratë në moshat të cilat i përmendëm. Megjithatë, përcillet menopauza me disa çrregullimet natyrave të ndryshme, të cilat është mirë që të menaxhohen që të mos shkaktojnë probleme më të mëdha. E thatë shumë mirë, nuk është smundje, është një proces, është një ndodhi, është një periudhë në jetën e secilës grua, të dikush mund të ndodhë më herët, të dikush më vonë, mirë po nënkupton ndërprerjen e gjakdireve menstruale dhe diagnoza e menopauzës vendoset në mënyrë retrograde. Do thotë, ne themi për një grua që është menopauzë, nëse ajo brenda vitit, brenda 12 muajve të kaluar, nuk ka pas gjakdire menstruale. Pse ndodh kjo? Do thotë, ta them kështu, fëmijët, vajzat dhe fëmijët djem, deri në moshën 9-10 vjeçare nuk dallohen shumë në pamjen e jashtme. Pamja e jashtme i vjen dallohem ne, prindrit. Vajzat i mbajnë flokët e gjata dhe vishin me ngjyra më të qelta, djemt mbajnë flokët të shkurt dhe vishin me ngjyra të kaltërt dhe me ngjyra më të mbyllta, djemt luajnë futboll, vajzat luajnë me kukulla dhe ne imponojmë sjelljet e tyre dhe i bëjmë që të dallohen nga njëri tjetri. Edhe ngjyrat ndonjëherë imponojnë. Do të thonë një djalë që luan me kukulla, prindërit insistojnë që të mos luajë me kukulla, të luajë me top. Mirë po, pas moshës 10 vjeçare, fillojnë të punojnë gjëndrat seksuale. Te vajzat janë vezorët ato që prodhojnë hormonet e tyre, dhe këto hormone, përveç ndryshimeve fizike në trupin e tyre, bëjnë që ato të kenë ndryshime ciklike, gjakdire menstruale, të cilat vazhdojnë gjithë jetën, gjithë moshën reproduktive deri në menopauzë. E kur ndodh menopauza është individuale. Zakonisht ndodhë në moshën 50 vjeç, plus minus 2 vjeç, 28 dhe 52 vjeç, mirë po mund të ndodhë më herët, mirë po mund të shtyhet edhe më vonë. Më duket se është menopauzat më të vonshme janë më të mira për shëndetin e gruas. E kalojnë më lehtë nëse është një menopauzë, po e zëm në këtë moshë e përmendet 48-52, sepse e dim që ekziston edhe menopauza më e hershme nga mosha 40 vjeçare, ka raste, por fatmirësisht janë më të rralla. Po, do thotë nëse shtyhet menopauza, ai ka të mirat, mirë po ai ka edhe rreziqet e veta. Të mirat janë për shkak se ajo grua do të ketë akoma për një kohë më të gjatë veprim të hormoneve ovariale, të cilat kanë efekt mbrojtës në organizmin e saj, mirë po në anën tjetër ekspozimi shumë i gjatë i këtyre hormoneve ovariale ndikon në rritjen e gjasave për disa smundje, në radhë parë për smundjet e endometriumit, që është stresa e brendshme e mitrës. Kanceri endometriumit, hiperplazia endometriumit janë probleme të cilat janë më të shpeshta te gratë të cilat janë 54, 55 vjeç ose më shumë dhe akoma kanë gjakdire menstruale. Mirë po në anën tjetër, prezenca e hormoneve të vezoreve bën që ato të mos kenë probleme me kocka, me enë të gjakut, të mos i kenë ato problemet afshët të nxehtit, shtimin e peshë, problemet me thyrjet e gjymtyrëve e të tjera. Po, megjithatë, në menopauza e hershme gjithashtu nuk është e pëlqyeshme fare, do të thotë, meqense organizmi i ndjen, nëse mund të themi pasojat janë më të mëdha kur është një menopauzë e hershme. Gjithashtu menopauzë a konsiderohet që nga koha kur fillon rrallimi i ciklit, sepse ajo nuk ndodh për menjëherë, do të thotë, ndalja e ciklit menstrual. Menopauza nuk është një proces disa vjeçar përpara që i prin ndërprerjes permanente të vazhdueshme të menstruacioneve. Kësaj periudhe i themi perimenopauzë ose klimakterium, që do të thotë disa vjet përpara se të ndërprerjen menstruacionet, një grua do të ketë rrallim të ciklit menstrual, ndryshime të cilat janë parashenja që do të ndodhë menopauza. Sa i përket menopauzës së hershme, e quajmë menopauzë hershme zakonisht nëse shfaqet më herët se sa mosha 40 vjeç.
janë dy mundësi. E para është që thjesht vezorët ndërprejnë funksionin e tyre. Pse ndodhin këto raste? Është natyrale, gjenetike kjo? Mund të jetë për shkak të anës gjenetike, mund të jetë për shkak të sëmundjeve autoimune, të cilat e cenojnë funksionin e vezorëve, mirë po shumicën e ndërmuesve të herave nuk gjejmë asnjë arsye. Thjesht është një ndodhi të cilën e faktojmë, e vendosim diagnozën, mirë po nuk e dimë arsyen pse ka ndodhur. Kjo është opsioni i parë. Opsioni i dytë është menopauza e ashtuquar të iatrogene. Do thotë kur ne si mjek e shkaktojmë. Kur arsyeja e parë është kur për ndonjë sëmundje të shembull një grua që lind me operacion duhet hiqet mitra. Nëse është mosha, nëse ka problem mund të vendosë që të hiqen edhe vezorët, varësisht nga problemi që ka. Dhe kjo shkakton ndërprerje të funksionit vezor për shkak se vezorët nuk janë më. Po, pra. Ose ka edhe probleme tjera shëndetësore, marrja kimioterapeutikëve, barnave të cilat e ndërprejnë funksionin e vezorëve. Megjithëse kjo mund të jetë e përkohshme. Nëse ndërpritet dhënia e kimioterapeutikëve, atëherë funksioni i vezorëve mund të rikthehet. Mirë, do të flasim për simptomet, por më duket se kemi telefonues me një herë, kështu që po inkuadrojmë dikë. Alo? Apo dëgjojmë? Apo jo është ndërprer linja siç duket. Mirë, simptomet, flasim pra për shenjat e menopauzës. Menopauzës normale, e cila ndodh pra në moshën që pritet të ndodhë. Është shumë e rëndësishme të identifikohen këto ndryshime dhe të mos trajtohen si problem dhe të adresohet zgjidhja e tyre pa të cënuar shëndetin e përgjithshëm të asaj gruaje. Normalisht jetëgjatësia e njerëzve ka ardhur duke u rritur çdo shekull e tutje. Menopauza është ndodhi e shekullit kaluar dhe këtij shekulli. Do thotë gratë në shekullin 18, 17, 16 rrallë herë e kanë kaluar moshën 50 vjeç dhe menopauza si ndodhi nuk ka qenë shumë e evidentuar përpara. Tash është gjithmonë më e shprehur për shkak se gjatësia e njerëzve është rritje e vazhdueshme. Cila shenja e ka një grua e cila futet në menopauzë, përveç ndërprerjes së menstruacioneve, të cilat i ka secila grua, këto ndryshime të tjera janë individuale dhe përjetohen në mënyrë subjektive nga secila grua në mënyrë të veçantë. Shembull, kanë afshë të nxehtit. Është çfarë ndjesie që vjen si brenda, si një temperaturë e brendshme, e cila shkakton skuqje dhe djersitje. Është djersitja shtuar, në veçantë djersitja gjatë natës. Ato gra që kanë këto shqetësime thonë që unë duhet ta ndroj jashtësekun disa orë gjatë natës, për shkak se djersiten shumë. Është ankthi, nervozizmi i shtuar, ngadalësimi i proceseve metabolike. Kjo bën që ajo grua shumë akollaj të shtojë në peshë dhe këto ndryshime brenda një kohe relativisht të shkurtër bën që ajo të reflektojë edhe në atë ndjesinë e vetbesimit dhe vetkënaqësisë me pamjen dhe me atë se çka mund të kontribuoj. Nuk është mirë që të identifikohet si smundje. Nuk është mirë të identifikohet si një hap përpara vdekjes. Do thotë, mesatarisht një grua jeton 78 vjeç. Do thotë, ajo i ka mesatarisht edhe 28 vjet, që i vjen edhe 1/3 jete. Statistikisht i bie të kalojë në menopauzë. Kështu që interpretimi si plakje ndoshta nuk është nuk është termi duhur. Term adekuat, mirë po është një periudhë e cila duhet patjetër të ndodhë. Dhe ka secila grua, mirë po esenca është të kalohet me sa më pak shqetësime. Po. Kemi telefonues, më duket, alo? Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, ju uroj për emisionin. Regjia, nëse ka mundësi dëgjuesen të mandalni. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Jam një zonjë. Po. Në moshën 20 vjeçë, më ka ardhur cikli për herë të parë. Dhe fëmijën e parë kam lindur në moshën 24 vjeç. Tani jam 50 vjeçë, i bëj në qershor. Cikli më ka ikur, ose menstruacioni më ka ikur në moshën 40 vjeçë, si i thoni ju, ne i themi 40 vjeçë. Dhe kam pasur një trup shumë të rregullt, derisa kam qenë me menstruacionet. Kur më ka ikur menstruacioni kam pasur afsh, shumë si nga goja, domethënë djersitje, një e papar, një çfarë, një stres i papar, krejt, nuk e di se qysh e përballoja, domethënë e kam përballuar këtë gjë,
sa nuk më duke shmëvetja se isha unë ajo femër. Në me thënë, kam dërshtuar në pesë shumë, që kam shtuar, dhe këtë djersitje që tha doktori pak më përpara e kam gjatë natës, se ndikon edhe stresi, e kuptoj, se jam një nënë e divorcuar, dhe desha të di nga se shkaktohet kjo, sepse neve në shtëpi, në pasë nga mami, nga motrat e tjera, nuk e kemi të trashëguar genetik që t'ikin kaq shpejt ose të vinë kaq vonesë. Vetë mua do të thënë ka ndodhur kjo gjë. Desha t'i thësha doktorit, sepse vajza ime ka lindur me cezariane, do me thënë me operacion, një djalë vetëm. Me nuk e di se qështaj që duhet të operohet, tiqet mitra, vezore, nuk e di. Edhe kjo gjë tjetër desha të është që atë shkakton kjo dhimbje koke, dhe kështimi mbeshës po më bën shumë të, po më lë shumë për të dëshiruar. Sepse kam qenë 56 kile, dhe tani kam vajtur 85 kile. Të falenderoj për këtë emision që bën edhe doktori në studio, gjithë të mira. Ju përshëndesim. Po, kjo zonja e bërë disa pyetje, dhe shqesime që i tha, janë ato shqesime që ne po përpiqemi që t'i adresojmë. Do të thotë, ajo i tha ato probleme që faktikisht shkruhen në libër. E tha që menstruacionin e parë, që ne në mjekësi i themi menarke, e ka pas në moshën 20 vjeç, që në fakt është pak vonë. Menarke ndryshon. Do të thotë, menstruacioni i parë, te vajza sot vjen në moshë shumë më herë se sa që ka ndodhur para 20, 30 apo 50 viteve. Mirë, por menopauza mbetet pak a shumë në njëjtën kohë. Fakti që kjo ka pas në moshën 40 vjeç, kurse familjarët e saj thotë që nuk është gjenetike, kanë pas më vonë, mund të jetë një arsye tjetër. Mirë, por fundit nuk qen shumë peshë. Nuk është një diagnozë, gjetja e shkakut nuk na ndihmon që të menaxhojmë situatën me tutje. Mirë, po djersitja, shtimi në peshë, ankthi, nervozizmi, këto ndikojnë në kokëdhimbje. Esenca është që të kalohet dhenja e barnave është një opcion. Mirë po, i ka përparësitë e veta, mirë po mund tjetë edhe me rreziqe të mundshme. Kështu që kjo zonë është mirë që të konsultohet me mjekun për përparësitë e mundshme dhe rreziqe që mund të ketë dhenja terapisë. Ideale është që kjo ta kalojë me sa më pak barna, që ta shtojë aktivitetin fizik, të shmang ushqimet dhe veprimet të cilat e shkaktojnë këtë ndjenjen e djersitjes së afshët të nxehtit, dihet që pijet me gaz, ushqimet pikante, kafeina, ekspozimin ndaj temperaturave të larta, ambienti i nxehtë në dhomë dhe temperaturat e jashtme të larta e shkaktojnë këtë ndjenjen e afshët të nxehtit, duhet ta njohë trupin e saj dhe të shmang këto situata të cilat e shkrepin këtë mekanizmin e djersitjes së afshët të nxehtit. Pesha trupore është shumë e rëndësishme të mbahet në kontroll. Do të thënë që se shtohet pesha trupore, krahas dobësimit të kockave, që është një manifestim i pritshëm, e favorizon thyrjen e kockave, që është një komplikim bukur serioz te gratë në këtë moshë. Si ndodh kjo thyrje e kockave, si zbulohet Në fakt nuk do të thosh që duhet jetë. Se dhimbjet kockave i dim që ka, por thyrjet këto pak nuk duhet jetë një traumë shumë e madhe që të thehet kocka. Pjesë më të ndjeshme të një grua në menopauzë, se cilat janë më të mundshme që të thehen, janë rruzat e shpinës, janë kordokullat dhe do të ndodh thyrje normale. Do thotë një grua në menopauzë mund të jetë duke u ngrit nga fotelja, nga karriga, dhe për menjëherë ndjen një dhimbje të fortë, për shembull në kofsh, dhe kjo bën që të kërkojë ndihmën e mjekut dhe diagnostikohet se pas ka ndodhur një qarje. Panaj traumë shumë të madhe. Dhe këto qarje janë shumë të mundshme nëse pesha e gruas është 85 ose 90 kg e jo 60-55 kg. Kështu që është mirë që ritmi i jetës të adaptohet ndryshimit të rrethanave shëndetësore, të konsumohen ushqime që nuk janë kalorike dhe të shtohet aktiviteti i moderuar fizik. Po, edhe për vajzën pati një pyetje. Po, e tha që kokëdhimbja dhe i përmendi lindjen me prerje cezariane, sigurisht. Në fakt, mënyra lindjes nuk ndikon në menopauzë, nuk do të thotë që një vajzë që ka lind, një grua që ka lind vajzën me prerje cezariane, ajo vajzë kur do të jetë në moshën 45-50 vjeç, do ta ketë menopauzën më ndryshe se sa një vajzë e cila ka lind në rrugë natyrale. Po. Mirë, edhe një telefonues tjetër më duket se po na pret. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi për ju. Përshëndetje ndërume. Ty dhe doktorët.
Mësullëtore sukses ty, edhe kisha pos dëshirë, edhe doktorën kisha pos dëshirë, ako mund të me ditë në cillin repart punon mjeku personalisht, në cillin repart, edhe dyta, a kushton të marrë me bu kontrolat, se mund ka ndu një kontrol e që për mes regionit në po plasë, do të ma mira shqyqollë nërësy, tina dhe plull, base të isha kisha pozishin më zapet me ta, edhe me bisetu me ta kështë më konkretisht, ose në balont, ose në spital. Edhe dita këtë ditë i sove shopënën, për apërtesht e kisha pas mundësi më malon numërin e kontaktit. Faleminderit. Ka sigurisht do një konsult të bëj me sa unë kuptova? Unë punoj në klinikën ginekologjike obstetrike në Prishtinë. Mirë, kjo është përgjigja, pra. Kemi edhe një tjetër telefonues më duket, alo? 244-408 dhe 409 janë të hapur. Po flasim për menopauzën, në qoftë se është edhe një telefonues para se të vazhdojmë me pjesën tjetër të bisedës. Përshëndetje. Përshëndetje. Keni pyetje? Po, ju përshëndetje pari ju dhe mjekun. Une e kam vjek mitre në moshën 32 vjeqare. Edhe du me ditë që kur e kom kalu në atë në pauzë se peshen e kam ideale edhe mjeku i ndjerë bina kastratin ka operu edhe u që ditë që e kam këtë peshë. Edhe nuk di kur e kam kalu vezoret i kam, se mi kalon për me kry funksionin një e dini pse. Tash jam 65 vjeqare, du me ditë, a ka pas ajo në ndikim, kam pas një kohë gjatë kokëdhembje, po tash nuk kam. Peshën e kam ideale. Mirë. Faleminderit për pyetjen. Po, në moshën 32 vjeqare juve ju shteq mitra, për arsye të ndryshme, mund të ketë qenë në gjakderdhje ose probleme të ndryshme, mirë po vezorat nuk janë hequr dhe kështu rekomandohet. Do thotë të një grua e cila është nën 45 vjeç, nëse duhet të hiqet mitra dhe nëse vezorat janë gjendje të mirë, nuk duhet të hiqen, për shkak se këto e vazhdojnë funksionin e tyre. Kjo edhe ka ndodhur faktikisht. Vezorat kanë vazhduar të punojnë në mënyrë gati normale deri në moshën sa kanë pas parasaktuar gjenetikisht të funksionojnë, ka mund të ndodhë deri në moshën 45-50 vjeç dhe ju atëherë keni mund të futeni në menopauzë. Por mundësia që diagnostikohet momenti kur ju jeni futur në menopauzë është shumë e vështirë, për shkak se ju nuk keni pas menstruacione. Dhe menstruacionet janë sinjali klinik më i besueshëm se ka ndodhur menopauza. Derisa ju s'keni pas menstruacione prej moshës 32 vjeç, për shkak se s'keni pas mitër, atëherë mundësia që vendohet diagnoza e menopauzës ka qenë më e vogël. Por nuk dallon. Ju tashmë jeni në menopauzë dhe fakti që keni peshë normale trupore është për t'ju përgëzuar, për shkak se jeni duke evitu një faktor shumë serioz i cili mund të sjellë komplikacione të ndryshme në jetën tuaj të mëtejme. Kështu që mbajtja e peshës ideale trupore është veprimi më i mirë që mund të bëni, mirë po a jeni në menopauzë, patjetër që jeni. Që se jeni në moshën 55 vjet, më duket që tha, keni pas kokëdhimbje që kanë qenë manifestimet subjektive të ndërprerjes funksionit vezorëve, do thotë atëherë kanë pushu funksionin vezorëve dhe ju tashmë keni vezorë mirë po të cilat janë jo funksionale. Mirë, shpjegojmë edhe disa gjëra tjera të cilat janë me interes për shikuesit tanë. Kjo periudhë zgjatë është individuale, thatë të ju varësisht nga organizmi. Pas sa kohë përfundon ky, me qenë se paraqitet pra me ankth, me djersitje, në disa raste me depresion më të thellë, me ankesa çrregullimet, metabolizmit, ankesa të ndryshme. Kur është përfundimi i kësaj periudhe? Është individuale, mund të zgjatë një vjet, mund të zgjatë më shumë ose më pak. Mirë po, kjo është një periudhë e cila përjetohet, e thash, këto ndryshime janë individuale, përveç faktit që menstruacion ku ndërprerjen ki ka secila grua. Ankthi, djersitja, ka të bëjnë ndoshta edhe me temperamentin e gjithë secilit. Secili për nesh kemi temperamentin tonë ashtu siç kanë temperament secila grua, gratë që cilat janë më ambicioze, të cilat
janë mësu që të kenë një tempo shumë dinamike tjetës. Dhe në qëse këto ndryshime ndikojnë që të shmangën disa veprimet të cilat më herët kanë qenë zakonshme, kjo më të ndikojnë edhe në aspektin emocional dhe psikologjik. Mirë po, në qëse ajo do të mbaj aktivitetin rutinor fizik, në qëse do të ushqehet në mënyrë të shëndetshme, këto probleme do të jenë gjithmonë më pak të shprehura. Sa do të zgjasin është individual. Zakonisht zgjasin 1 deri në 2 vjet. Po, edhe pse dëgjojmë të thotë për këtë periudhë më të zgjatur të disa gra rrallë, dëgjojmë që nivel 2 apo ankesat do thotë janë më të mëdha, duke se hyjmë në pauzë dhe e përmendin se ende është periudhë e menopauzës që kanë probleme qoftë të djersitjes, qoftë të nervozave ndonjëherë, çështimit peshës e kështu me radhë. Po, menopauza tash është krejt periudha 50 vjeçe e tutje. E tutje, po. Mirë, po kjo periudha ankesave shumë serioze është pak më e shkurtë. Normalisht që ato gra që nuk kanë probleme, ato nuk kanë kohën. Mirë, po ato gra që kanë ankesa, që kanë shqetësime, ato kërkojnë ndihmën e mjekut. Dhe normalisht ndoshta krijohet bindja që është një periudhë më e gjatë. Mirë, po zakonisht këto ndryshime të rriqen brenda 1 viti, 2 viteve. A duhet një grua që të konsultohet me mjek në periudhën e menopauzës dhe si duhet ndihmuar, si duhet menaxhuar kjo fazë që t'i kalohet sa më lehtë? Po, duhet, do thotë paktën një herë në vit duhet të konsultohet me mjekun. Përveç anës aspektit ginekologjik, që lidhet ngushtë me organet gjinitale femërore, nuk është vetëm kjo ajo paleta e analizave, ekzaminimeve, shqetësime që duhet të mbulohet. Në këtë periudhë janë të mundshme ndryshime tjera që është rritja e nivelit të yndyrnave dhe kolesterolit në gjak, rritja shtypjes së gjakut, ndryshimet e cilat shfaqen në enë të gjakut dhe në zemër, rritja e mundësisë që të ketë probleme me smundjet e gjirit, rrallimi i kockave, ndryshimet estetike, që nuk duhet harruar janë shumë të rëndësishme për shkak se ndikojnë në vetë vlerësimin e asaj gruaje, prandaj nuk është vetëm ana ginekologjike që duhet të mbolohet me anamnezë dhe me ekzaminime me analiza. Mirë, po është edhe shumë më e gjerë. Prandaj duhet bëhen analiza për të parë nivelin e yndyrnave dhe kolesterolit. Nëse janë të larta duhet modifikohet qoftë dieta, qoftë tipi mbarna. Duhet shihet niveli shtypja e gjakut, a do të ketë nevojë për barna apo jo, vendos mjeku. Ndoshta ka nevojë vetëm ndryshimi i mënyrës jetesës. Duhet bëhen ekzaminime të rregullta për të parë ndryshimet e mundshme në gjy dhe duhet caktohet rreziku për problemet me kockat. Po, edhe këtu ndryshimet ginekologjike, smundjet tumoroze, kancer të ndryshëm, preferohet që pas moshës 50-60 do të ketë një mbikëqyrje më të madhe. Sigurisht është kjo menopauza e cila e bën të veten që të jemi më të kujdesshëm në këtë periudhë të jetës. Ndryshimet, kontrollat duhet të jenë një herë në vit. Nuk është një periudhë e cila është shumë e veçuar në aspektin statistikor për mundësime të madhe të problemeve. Nuk duhet të shkaktoj panik. Përkundrazi, mundësia që të ketë probleme është shumë e vogël tash se sa që ka qenë përpara. Për shembull, nëse ndryshimet në qafën e mitrës kanë qenë negative në vitet përpara, moshën 50 vjeç e tutje, ndryshimet në qafën e mitrës janë shumë më pak të mundshme. Nëse ndryshimet në vezore kanë qenë më të shpeshta në moshën më të hershme, të marrë parasysh që vezoret tashmë janë pushim, ma pak gjasa ka që të shfaqen, megjithëse me ekzaminime ultrasonografike mund të vrehet edhe forma, masia vezorëve dhe të shihet se mos ka ndoshta në proces tumoral. Mirë po, nuk duhet ta transmetohet mesazhin se është një periudhë kur duhet patjetër që të jetë në vëzhgim intenziv për shkak se është një periudhë kur mund të shfaqen probleme shumë serioze. Një herë në vit është mjaftueshëm dhe jo domosdoshmërisht të futemi për një seri të analizave të ekzaminimeve që janë të dhëmshme, të kushtueshme dhe që zgjasin shumë. Thjesht është ndoshta vetëm një konsultim me mjekun. Po flasim për rastet kur menopauza do thotë janë më të vrullshme, më dinamike, përmend edhe varet nga natyra, nga personaliteti vetë gruas. Si duhet vepru në këto raste? Çfarë këshilla duhet dhënë këtyre grave? Duhet marrë terapi? Faleminderit Feride. Po, do thotë ka barna të cilat këtë periudhën e kalimit, tranzicionit, prej funksionit ka ndërprerje e funksionit vezorëve e bëjnë më të kollajshme, më të ngadaltë. Këto barna janë, ne i themi, terapi zëvendësuese hormonale. Në kupton dhënien e estrogjeneve. Këto estrogene duhet kombinuar me progestinat, me disa hormone tjera, nëse ekziston mitra.
Mirë po, këto barna e rrisin rrezikun për disa sëmundje tjera, malinje, rreth parë të gjirit. Logjika e dhënës së tyre është më e madhe te një vajzë 37-40, te një grua 37-40-43 vjeç. Logjika e dhënës së tyre, përparësit duhet shqyrtohen me shumë kujdes te një grua 49 ose 52 vjeç. Kështu që barnat po e shmangin këtë problem, mirë po gjithçka duhet parë në kontekstin individual, varësisht me zonin që është po sa ja vlen atëherë që të merret, do thotë të letohen këto simptome dhe të rritet rreziku për sëmundje tjera. Rritet rreziku për sëmundje tjera serioze. Nuk rekomandohet. Nëse është një grua 48, 49, 52 vjeç, terapia zëvendësuese hormonale nuk është një opsion. Edhe pse ka efekte të mrekullueshme. Ka efekte spektakolare. Por edhe kundër efekte mrekullueshme. Po, do thotë ndryshimet estetike, flokët, kvaliteti i flokëve, i lëkurës, pamja trupore, thjesht ajo grua që merr terapi zëvendësuese hormonale, fizikisht do të duket shumë më re se sa që aktualisht ka vite, moshë. Me këto informacion, ke dhënë shumë që ta marrin këtë terapi, sepse te ne i kushtojmë vëmendje shumë dukjes. Nuk besoj që do ta marr guximin një mjek që ta përshkruaj këtë terapi vetëm për këto indikacion. Për shkak se ka mënyra tjera që të adresohen këto, pamja, kvaliteti i lëkurës, peshta trupore, ka mënyra tjera që të kontrollohet pa pas nevojë që të mirën këto ilaqe. Mirë, nuk e di tash nëse kemi ndonjë telefonues, telefonat që janë të hapur. Kemi mundësi që të marrim edhe dikë që të bëj pyetje rreth temës që e kemi edhe pak minuta në dispozicion. 244-408 dhe 409 janë të hapur për gjithë ju. Alo, nëse është dikush në linjë. Mirëmëngjesi. Përshëndesëm mjekun në studio dhe ju e stafin në Stenishit, pata me pyet mjekun. Derit. Kjo minim pauza në që se përdor kokra për mos me met 7 zonë. A mund të vjen pauza? Me sa kuptova pyetjen? Edhe një herë, nëse ajo përdor kokra mos me met 7 zonë. Okej, po. Pauza a i vjen apo do të më ndërprej kokra? E të qartë është pyetja. Do të jap dy përgjigje për shkak se dy përgjigje në pyetjen e juaj sepse nuk e dita kontekstin pse u bë pyetja. Nëse pyetja ishte a ndikon marrja kontraceptive hormonal oral në shfaqjen e menopauzës, jo, nuk ndikon. Nëse pyetja ishte që një grua e cila është në premenopauzë, moshën 43, 45, 48 vjeç, kur akoma ka cikël menstrual, mirë po nuk është i rregullt, a duhet që të hiqen kontraceptivët? Jo. Do të thotë duhet të shërtohet mundësia e marrjes së kontraceptive, jo hormonal, metoda tjera, për shkak se një grua, edhe pse i ka 48, 49, 50 vjeç, edhe nëse nuk i ka menstruacionet 3-4 muaj, 6-7 muaj, prap, megjithatë mund të mbetë shtatësan. Është skenar relativisht i shpeshtë. Do të thotë në qoftë se është fundi i menopauzës, mendoni kështu? Nëse është hyrja e menopauzës, klimakterium, perimenopauzë. Që përmendë 5-6 muaj në qoftë se nuk ka cikël, prap mund të ndodhë shtatzania. Ta them skenarin konkret. Nëse një grua 48 vjeç, jemi në muajin shkurt dhe nuk i ka pas menstruacionet prej muajit tetor, shtator. Ajo në fakt, sipas definicionit, nuk është në menopauzë. Mirë po, nuk është e pamundshme që atë mbetet me barë. Shqetësimi është që ajo as nuk dyshon që mund të jetë me barë. Për shkak se thotë, unë jam në moshë e cila është normale që të vonon menstruacionet. Edhe dyshon që ka ndodhur diçka kur fillon të rritet barku ose kur fillon të lëviz diçka në bark. Që është ajo që ka ndodhur në shtatzan. Që ka ndodhur. Është skenari i shpeshtë. Edhe është shumë e sikletshme për atë grua, për shkak se ajo mund të jetë gjyshe dhe e ka të pamundshme në aspektin social që të përballet me një situatë të tillë. Në rrethanat e sotme, ndoshta më herët para 20, 30, 50 viteve ka qenë më pranueshme, por sot është një situatë pak e sikletshme. Kështu që përgjigjja po, duhet të ketë parasysh dhe të përdorë metoda kontraceptive, jo hormonale. Ka metoda tjera që të mbrohet për një shtatzanie të mundshme, edhe pse ai ka 47, 49, 48 vjeç, edhe pse ai nuk i ka menstruacionet një herë në 3-4 muaj, 6-7 muaj, është në hyrjet menopauzës, por prap mund të ndodhë një shtatzanie. Po në këtë fillim, ndërkaq më vonë kur të ndërpret, kur vendoset 12 muaj. Atyre llogaritë që vezorët me tashme janë në pushim, nuk funksionojnë, nuk prodhojnë qelizën vezë, dhe rrjedhimisht shtatzania është e pamundshme. Po, mirë që e përmendi këtë pyetjen me kontraceptiv. Ka shumë çifte që
zgjedhin që mbrojtjen ndaj shtatzanisë ta bëjnë përmes kontraceptivëve. Si ndikojnë këta kontraceptiv në menopauzën përgjithësi, nëse përdoren afatgjatë, sepse çdo herë ka pyetje dhe ka dilema për kontraceptivët, sikur nuk i pranojmë, të thotë si mbrojtës të mirë për shëndetin tonë. Po, marrja kontraceptive është një prej veprimeve që përfshin më shumë të mite dhe keq kuptime. Çiftet të cilat marrin kontraceptiv janë shumë brengosur, mos ndoshta, po bëjnë veprim për cilin do të bartin pasojat dikur më vonë. Nuk është e vërtetë. Çiftet e kanë atë shqetësimin që nëse ata bashkëjetojnë ose janë të martuar dhe kanë marrëdhënie seksuale dhe nuk duhet të kenë fëmijë 1, 2, 5 vjet dhe mbrohen në cilëndo mënyrë, qoftë pa përdorur asgjë, qoftë duke përdorur metodat kontraceptive, kondomin, kontraceptivët hormonal, ekziston bindja që kur duhet të kenë fëmijë, kur do duan të kenë fëmijë, do të kenë probleme, do të thonë çfarë pas kemi bërë më herët. Nuk është e vërtetë. Kështu që është mirë që të përdoren kontraceptivët. Janë barna shumë të sigurta. Përjashtim bëjnë rrethanat kur një grua është mbi 35 vjeç, që kanë fjalën për kontraceptiv hormonal oral, nëse është mbi 35 vjeç, që është duan pirse e pasionuar, dhe nëse ka probleme serioze me venat e thella, jo me venat sipërfaqësore. Numri këtyre grave është i vogël. Kështu që marrja kontraceptive hormonal oral duhet inkurajuar të çiftet të cilat duan të planifikojnë një shtatzani dhe duhet të jepin informacion që nuk do të kenë pasojë në të ardhmen dhe kjo nuk ndikon as pak, as në kohë zgjatjen, as në periudhën kur do shfaqet menopauza, as në përjetimin e menopauzës si proces të një grua cila ka marrë paraprakisht kontraceptiv hormonal oral. Ndonë se ka metoda tjera të mbrojtjes, nuk është vetëm kontraceptivi hormonal, pilulat, ka peq, preparate që ngjiten në lëkurë, ka disa metoda kontraceptive kur një fije holl futet përfund e lëkurës në pjesën e parakraut, është një metodë e re e kontraceptivit. Sa është jetëgjatësia e saj? Preferohet që të rezervohesh do 3 vjet. Do të thotë 3 vjet është. Po, është shumë efektive. Është metodë e re. Po, është e sigurt? Shumë e sigurt. Po nëse ndrëm plan më rreth 3 vjetëve mund të hiqet? Hiqet. Edhe më njëherë muajin tjetër mund të ndoshtë shtatzania. Në fakt kjo vlen për gjitha metodat, edhe për kontraceptiv hormonal oral, edhe për spiralën. Po, për këtë mendova si metodë e re, sepse për këto besoj që kemi veç informacion. Kjo është pak e sikletshme për shkak se është radio opak, që do të thotë dikush mund ta merr vesh se e ka. Shembull, ndikon në ato detektorët e metaleve, në aeroport ose ndikon edhe gjithmonë në vende ku ka siguri shumë të madhe, në shtete ku ka shumë siguri të madhe, duhet ta ketë një dokument me veti që ta dinë ata personat me uniformë që është ajo që bën bip bip, është kjo dhe nuk ka diçka tjetër në organizm që mund të jetë. Por kështu shumë efektive të mos kesh frikë që të harrosh ta përdorësh pilulin apo diçka. As pak e rrezikshme, shumë efektive, shumë efektshme, diçka e re. Tek ne mund kam pas rastin vetëm spiralin e përmendëm me qenë se tek ne u përdor shumë gjatë spirala dhe ende ka raste për më duket se tash më pak përdoret spirala. A ka pas kundër efekte? A ja vlen që të përdoret një spiral? Jo, nuk ka pas kundër efekte dhe në bazë praktikës nuk fitohet e bindje që aplikohet më pak. Si metodë kontraceptive është shumë e efektshme dhe aplikohet bukur shpesh. Ajo vetëm mekanikisht e pengon shtatzanin. E ka një problem që e pengon shtatzanin brenda në mitër. Nuk e pengon shtatzanin jashtë mitër. Ajo nuk e pengon bashkimin e qelizave. E pengon që qeliza kur bashkohet, qeliza vetë me qelizë mashkullore, të ngjitet në mitër. Nuk e pengon që të ngjitet jashtë mitrë. Do thotë kjo është kundër efekt në fakt, sepse mund të ndodhë shtatzani jashtë mitrës. Mund të ndodhë sikur të secila grua tjetër. Jo pse e favorizon. Mirë, për metodat hormonale e pengojnë shtatzanin në cilin do opsion. Që kjo kështu duhet të ndodhte faktikisht. Ama kjo spiralja e ka atë përparësinë tjetër që një grua mund ta vendos, mund ta mbajë 3, 5, 8 vjet pa pas merak që mund të ndodhë diçka. Nuk favorizon për infeksione, nuk shkakton problem, askush nuk e merr vesh që e ka, nuk pengon. Por kam dëgjuar se ka ndodhur shtatzania edhe me spiral. Në fakt, nëse bëhet pyetja cila metodë kontraceptive është 100.0% efektive, asnjëra. S'ka, po. Kështu që edhe spiralja, edhe pilulat, bile edhe lidhja tubave, ka raste kur ne në operacionin e tretë cezarian, lindjen cezariane, një grua e cila vendos që të mos ketë me fëmijë, ajo bën kërkesën që të lidhen tubat. Do thotë të ndërprehet komunikimi fizik midis dy qelizave, mashkullore dhe femërore, dhe
trupi njerët është i çuditshëm, mirë po ka ndodhur raste kur edhe pasi ishin bërë lidhja tubave 2-3 vjet përpara, prap ka ndodhur një shazani, normalisht e pa planifikuar, për shkak se e grua tash ka menduar që s'ka pse të ruhet, edhe ka ndodhur një shazani në këtë rast e pa planifikuar. Edhe pse ishin lidh tubat. Kështu që për me rrit gjasat që të mos ndodhë një shazani e pa planifikuar, du të kombinohen dy metoda. Mirë po, spiralja, pilulat janë metoda shumë të efektshme, me një efektshmëri shumë të madhe, kështu që gjasat që ndodhin në shazani e tillë janë tepër të vogla. Mirë, mos flasim më gjatë për kontraceptivet, mos ndrojmë temën, por ishte e rëndësishme që të spjegohet edhe kjo. Telefonuesit e fundit do t'i marrim për sot, në qoftë se veç kemi një apo dy të fundit. Përshëndetje. Alo? Apo na dëgjon ajo? Kam pasur menopauzë parakoshme. Lutem, pyetjen edhe njerëz dëgjuan prej fillimit. Në moshën 25 vjeçare kam pasur menopauzë parakoshme. Në cilën moshë? 25 vjet. Po? Tash jam 33 vjeçë, edhe përdori citoproginova për rregullim ciklet. Desa me pyet mjekun, a janë dëmshme, kanë një efekt tensor, për një kohë gjatë edhe deri sa vjet do të një përdoro. Faleminderit. Po, e kjo është një indikacion kur duhet mirën. Po. Që thosh menopauzë e hershme, ndërprerje e funksionit vezorëve, atëherë duhet të mirën këto barna. Për shkak se nëse nuk mirën, kjo vajzë me kalimin e viteve do të jetë gjithmonë më rrezikuar prej sëmundjeve të zemrës, senëve të gjakut, rrallimit të kockave, mundësinë që thehen kockat, dhe për kohëzgjatjen e marrjes deri kur duhet mirën, duhet konsultohet me mjekun i cili ja përcjell gjendjen. Mirë mendoj që fakti që ka marrë terapi zëvendësuese hormonale, duke marrë parasysh që ka pasur menopauzën moshën 25 vjeç, është vendim i duhur. Kështu që e njëjta terapi për dikën mund të jetë rrezikshme, mirë po në rastin e kësaj ka qenë terapi adekuate e duhur. Adekuate, po. A e kemi edhe telefonuesin e fundit? Më duket se po. Alo? Po, ju përshëndesim. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Dashta një pyetje doktorit. Po? Unë jam me moshën 44 vjeçare, prej nëntorit ka një cikli jo i rregullën, gjithë pas probleme cikël. E kisha pas qef një bë pyetje mjekit më këshillu diçka, ku do të parë vizita. Kur e kam kohën e ciklit, e ndin, po majnë diqë zhujt në ka pak, kam këto farë temperaturat, këto sikletet, këto arje, më pryhet lukë, këto të barku, lodhje, ka herë marrje mesh, të sene. Më dhëmë shumë shtina, kryt, kësha pas shërdish më drejtu mjeku. Mirë, faleminderit për pyetjen. Kjo ndryshim e krejt normal. Jenë në moshën 24 vjeç, vezorët tua juaja po punojnë gjithmonë më pak. Kjo bën që të keni cikël jo të rregullt menstrual, që të keni gjakderdhje jo të rregullta, që të keni përlyrje, jo gjakderdhje tipike menstruale, mirë po gjakderdhje me të pakt. Kjo ndikon edhe në anën emocionale, në kokëdhimje, në shqetësimet, në ndjenjet të fryerit. Pesha trupore mund të jetë aty, mirë po ju e keni ndjesinë që keni shtruar shumë peshë. Këto janë krejt ndryshime normale. Mirë po kjo nuk e përjashton domosdoshmërinë që ta bëni një konsultë me mjekun i cili e përcjell gjendjen e juaj. Sepse edhe pse janë ndryshime normale, mund të ketë diçka tjetër që mund të zhvillohet jo pse menopauza është shkaku i drejtë për drejtë. Mirë po mund të ketë ndryshime tjera, kështu që nuk e përjashton domosdoshmërinë që të konsultoheni me mjekun. Mirë, doktor, këtë fazë që te gratë pra njihet si menopauzë, a e përjetojnë burrat? A kanë diçka të ngjashme burrat në këtë moshë? Sepse me thënë menopauzë e burrave s'po munde me thënë. Është termi andropauzë. Po, është një lamie e cila është debatueshme, do thotë ekziston andropauza, ekziston menopauza e burrave, ekziston një periudhë në jetën e një burri kur funksionet reproduktive bëhen më të ngadalta, megjithse qerizat gjendra seksuale mashkullore vazhdojnë të prodhojnë edhe në moshën shumë të shtyrë, dhe në moshën shumë më vonë se sa të një grua, mirë po veprimet e testosteronit hormonit mashkullor, niveli i testosteronit do të jetë shumë më i ulët, reagimi i testosteronit në qeriza do të jetë shumë më i ngadalt, shumë më i pakt, kështu që ekziston ngadalësimi i proceseve fiziologjike
për shkak të veprimit të testosteronit, mirë po nuk është një skenar i njëjtë sikur të një grua. Nuk është një skenar, nuk është një ndodhi aq klinikisht e manifestueshme sikur se është e një grua. A ka simptome, do të më të buta janë sigurisht përderisa nuk është si ti gruaja, por a manifestohet edhe kjo, a duhet menaxhohet tek meshkujt kjo fazë? Po, ama kjo është diskutohet edhe në aspektin psikologjik, sepse mendohet se është problemi burrave në moshën e mesme, kur një burr i cili ka 55-60 vjeç, i ka këto ndryshime, mirë po disa mjek mendojnë që nuk është për shkak të anës hormonale, mirë po është për shkak ndryshimit të rrethanave jetësore të atij burri, kur ambiciat e rinisë mbesin pjesërisht realizuara në moshën e tillë dhe te ai fillon që të shfaqet ndjesia për të punuar më shumë, e cila nuk përputhet me potencialin fizik dhe psikologjik të tij. Kjo shkakton nervozizëm, shqetësim, rritje të obligimeve në raport me bashkëshortën, në raport me familjen, dhe kjo shkakton ndryshime emocionale. Mirë po disa ekspertë mendojnë se nuk është ana hormonale, mirë po ndryshime psikologjike që janë për shkak të moshës së mesme të Por ende nuk ka, do të thotë diçka definitive, ende nuk. Jo, unë mendoj që edhe një burr duhet kërkojë ndihmën e mjekut për të pa mos ka ndonjë a ka nevojë që të merr ndonjë mjekim, mirë po shumicën e herave janë ndryshimet e cilat shfaqen për shkak të ambicieve më të mëdha se sa që realisht është potenciali fizik dhe psikologjik i atij burri. Po. Mirë, dhe për fund, cili është menaxhimi më i mirë i një menopauze te një grua? A duhet që të kenë spaku një informacion, të kenë një përgatitje më psikologjike se po ndodh një proces i cili është i natyrshëm, sepse dhe këtu më duket ndodhin më pas problemet më të mëdha, sepse nuk është që pranohet lehtë një fazë e tillë. Po, e para duhet të ketë parasysh që nuk kemi duke biseduar për një smundje, është për një proces fiziologjik. Një grua e cila futet në këtë moshë duhet të konsumojë me pak ushqime kalorike, të jetë më aktive fizikisht, duhet të kontrollohet një herë në vit te mjeku për të pa mos ka ndryshime të tjera të cilat mund të cenojnë shëndetin e saj, dhe duhet bëj veprime, aktivitet të rregullt fizik në mënyrë që të ulet mundësia shfaqjes së afshët të nxehtit, gjerësisë gjatë natës, dhe normalisht duhet të fol me mjekun edhe çfarë mund të bëj që ta mbaj pamjen e jashtme trupore, ashtu siç ka qenë 5 ose 10 vjet përpara. Kjo tema a fund është shumë pak e diskutueshme. Do thotë nuk është pamja, mënyra si ne dukemi e parëndësishme, për shkak se ndikon shumë në vetë vlerësimin tonë. Kështu që te një grua në moshën e tillë duhet diskutohet edhe të ndihmohet se si ajo duket sa më ngjajshëm, çush ka qenë 5 apo 10 viteve përpara. Për shkak se kjo ndikon vetë vlerësimin e saj dhe këto probleme përjetohen dhe menaxhohen shumë me lehtësi. Po. Mirë, faleminderit për gjitha këto që i thatë në emisionin tonë. Ishte kënaqësi, faleminderit. Gjithashtu.